Vetëm pak momente pasi Gjergj Kastrioti mbylli syt, Lek Dugagjini nisi të rritë e gjoksin me force të shkulte flokët, si të shkruan Marim Barleti. Është i njëti rit që Akili e bërim i varin e Patroklit gjatë korave të luftës e Trojës. Ne e njohim si Gjama e Burrave, një ndër traditat e moçme e fort enigmatike që tregojnë vjetërsinë e një populli. Një riprodhim i veçantë sikur më parë kësaj ceremonie të lashtë. Historia takohet me të sotmen. Por ku i ka fillesat më saktësisht Gjama e Burrave? A ka dëshmi të prekshme të këtij riti të lashtë? Si është pasuar ai nga Ilirët tek Arbrit deri tek shqiptarët e sot? Për fat, dëshmitë, provat nuk mungojnë. Cikli Gjurmë Shqiptare i gazetarit Marin Mema sonte në orën 20:10 minuta. Për veçanës historike do të risjell si kur më parë të riprodhuar edhe gjamën e mbajtur më se 5 shekuj e gjysmë më parë mbi trupin e Gjergj Kastriotit. Gjama e Burrave nga Marin Mema sonte ora 20:10 në Top Channel.